Veç ta di kajt o kë, doja I Kosovës, si joni? I Kosovës kë ka? E, qes këto hedi? Valloj s'e di be. 5! Ka dal, 5, Hajde. ka dal, ka dal. Hajde, shkojmë. S'dim, I Kosovës, i po dojmë, Kosovës. Nuk guxoni se futeni në dënim kushtrim dhe të utë. Unë nuk flas, Hajde. se kam mend më fol. Du edhe njerëve? As unë se di. Prap se prap. Smur. Me dole të binto. E pja mikrofonin. Përshëndetje prap se prap Ne vazhduam Si dy të huaj Si në përndjekje Po vjen me prap se dëshirë. prap Dhe vjen e ndjej Pranoj humbjen. Zemra ti flet E tjera. He, kur të mungon... Kush është? Ganit keno ide? Kush të thonë? Kush është? Avdul Komorani. Del këtu, del këtu, del këtu kushtrim. Dil kështë dil. E përmendëm pra, e përmendëm. Ishte Sinan Vllasaliu, miqtë mi të dashur. Ishte Sinan Vllasaliu. Me Gilin. Këngëtari joni mirë njohur. Okej, është me bashkëpunimin me Gilin prapë se prapë, një këngë shumë e mirë. I përshëndesim, janë dy shokët që do të ndajnë me skripët.